Përshëndetje miqtë e mi të dashur të emisionit të pas ditës dita me ne, bashkëpënisim javën, si çdo ditë tjetër pune, duke filluar nga ora 17, në kuadër të emisionit tonë, ku diskutojmë tema të ndryshme, por edhe paraqesim materiale të ndryshme që kolegët tona gazetare i sjellin. Faleminderit shumë që jeni gjithmonë me neve dhe falendrimet natyrisht shkojnë për ata të cilët e përkrajnë realizimin e këtij emisioni, duke filluar nga kompania gjermane shqiptare në Gjermani, në fakt që ndodhet në Herten të Gjermanisë, ai dini shpedicion logjistik. E falenderojmë shumë edhe qendrën ACI që mundëson ngushtimin e stomakut, por edhe bën intervenime të tjera estetike. Ju mundeni mu drejtu në qendrën ACI në fushë Kosovë, dhe më pas atat ju drejtojnë tek mjekët më të mirë të Stambollit. Një falenderim tjetër shumë i veçantë shkon edhe për Berisha Group, i cili ka kontribuar shumë në realizimin e kësaj studio të bukur që ne i realizojmë intervistat. Berisha Group, kompleksi banesor që me tekst veçantë ka gjithmonë hapësirën e gjelbërt. Falenderim tjetër shkon për dy mobileri tona, mobileria Solos dhe mobileria Doni, që si zakonisht kujdeset që të ftuarit tanë të ndihen rehat. Dhe për fund e falenderoj shumë Chic Choice, butiku Chic Choice i cili ngjitet këtu në Prishtinë, rrugën UÇK, ku ka zgjedhje të ndryshme për zonjat edhe zonjushat, mundeni me vizitu edhe në Instagram, por edhe në Facebook. Ju e dini që në kuadër të emisionit si zakonisht trajtojmë tema të ndryshme. Sot do të mbesim tek video mesazhet motivuese. Zakonisht kur jemi keq ose kemi do një problem ose ndo një hal, mundeni me gjithë ngushlimin shpesht e shoqnia, shpesht e naj familjar, po shpesht edhe të rjetët tona sociale me platformën YouTube, e cila shumë shpesht po ofron edhe këshilla edhe mesazhe motivuese për me vazhdo tutje. Të gjithë na si shoqni, shpesht po kalojmë në për kod këqia, kod depresive, se cili pi kemi problema tona, edhe në fund po menojmë që o fundi botës, po në fakt nuk është fundi botës, është vesh një problem që mjafton me të i kalu me persona që i ki afër, po pse ju edhe për mes videove të ndryshme. E tillë është e ftuara ime për sot, për shkak që Valmira zakonisht po poston video mesazhe të ndryshme me kuptim dhe me mesazhe shumë motivuese. Do të munduemi që për mes Valmires më na tregu se pse filloi me këto mesazhe, a lidhen diçka këto mesazhe me ato që ka kalu Valmira dhe gjithçka tjetër. Pra në studio kam Valmira Berisha Lugiçin. Valmira, përshëndetje. Përshëndetje, ju faleminderit. Faleminderit shumë që sot jemi neve që nga afër edhe më na tregu pak për këto video mesazhe. Unë po sa e pash do disa video tua të kontaktova më njëherë dhe faleminderit që u përgjigje ftesës tëm. Fillimisht, po falë, unë nuk di më nalë të folë. Faleminderit shumë, Leonit, ju falenderoj për zemërsisht juve, televizionin të Asma TV, si dhe gjithë opinionin të cilë të pa ezituar për cilën emisionet tuaja të cilat përmbajnë temat të ndryshme. Faleminderit shumë. Po më tregojnë fillimisht që shja nisa me qëto video, se edhe që shu pretën, kure pe vetën për hirtë parë, tu jep mesaje që shtu dëkë. Unë them, du të nisi me ngjarjen e jetës, po, se ne zakonisht njerëzit për pa pas një problem, ose pa pas një sfid njët, është interesante që qenja njerëzores, do thot, motivohet prej vetë vetës, shumë të në rasteve, ndoshta 89% prej sfidave, jetës, përvojave, batutave që ka kalu njët. Edhe unë duke qeni person me sfida, do më thonë, që kam pasur probleme në të pamurit, duke kalu sfida, sepse e di që shumica për opinionit e kanë ndjek historin time, duke prejk në vijat të trashe që më së ndalem shumë natë, do të shkollimi, e curia e problemi që më shfaqe verbris, ko pas kohë, ndjeshmëria shpirtrore, pastaj rrethi, njerëzit, gjykimet e tyne, më kanë bo qërë pas ceremoni shpirtnisht aq keq, sa që një ditë edhe plasi vetja të më ashtu që pse nuk jap mesazhe, do thotë në përmjet videove të ndikojnë të opinionit të masa e gjerë, që edhe ata ta marrin vetën, sepse edhe njerëzit për rreth, ose njerëzit të jetojnë në kohën tonë, mund të kemë probleme të natyrës e ndeshme apo të ndryshme, dhe mund të gjenë ndë një mbështetje që psiqike apo shpirtrore e jo pse jo dhe ndoshta ndonjë zgjidhje edhe më të madhe për jetën nëpërmjet këtyre mesazheve. Edhe ti kur ke kaluar nëpër fazat matrona të jetës tënde, ku ke gjetë ndoshta ngushëllimin? Ke pas ndonjë person afër apo ke kërkuar nëpër internet video motivuese, thonjë motivuese?
Nëse do të flasim realitetin, koha kur unë kam kalu në për sfida të tila, nuk ka patur të thotë një lloj të tilë të mesajëve, ose sepse që nga mosha 13 vjeçare viti 2002-2003, sot vitin 2023 ku jemi, kanë kaluar plot 20 vite. Në atë kohë do më thonë edhe rrjetet sociale kanë qenë shumë të mangëta, edhe qasja në për to ka qenë do të thotë relativisht ma dukshë ma e vogël. Edhe thonë vërtetën, edhe pse kam kërku prej njerëzve, ka qenë edhe fakt që ka qenë edhe turp me kërku prej dikujt ndim, me i thonë që unë po ndina keq shpirtnisht ose psiqikisht. Të kanë llogaritë si person i smut me do të smundje mendore. Kështu që ka qenë e turshme edhe të kërkosh diçka edhe pse nuk je një mirë her pas here. Qysh e ke ti kalu? Thom realitetin, jo duke më mbështet vetëm krijuesin, vetëm Zotin. Ndoshta mbështetjen më të madhe, di që shumica kanë më thonë edhe vetëm me jep si do të thotë pasqyrim që ta mbuloj këtë përgjigje, po jo, është e vërtetë që unë vetëm te krijuesi kam kërku shumë, kam kërku me nxjetë mbështetje prej shumë çka për rreth, por nuk kam ujtë, sepse ka pas gjana shumë mangut, atëre vetëm meditimi apo përkujtimi Zotit se është caktim prej ti, na nuk duhet me u dorëzu, po aty është diçka që nuk e përcaktojmë na, ajo vjen prej natyrshmërisë, prej Zotit, edhe na duhet me ballafaqu, përveç kësaj duhet të jemi dhe më të fortë sa që jemi. Po, kurse Valmir, kur e ke vrejt që do shta nësi tu një shoqës, ose një shokut, ose naj motrës, ose vlau, që nuk jetu një mirë, ki probleme, do shta dhe me vetën, dhe me rritin, kur e ke vrejt që te na po pranohen, qëtu sa ne më folë shlirë, dhe mus me pas problem, me folë për probleme tona, po edhe me gjithë një person që mundemi më shprej lirëshë. Thëm realitetin, para 4-5 viteve, nga përvoja ime, 4 ose 5 vite, relativisht mund tjetë që kam fillu të jenë të pranueshme, sepse na, si natyrshmëri, sidomos populli shqiptar, jemi që nëse na japim një këshill dikujt, tash po shprehem, na të shprehen që përgjigjen që ka marrë, haj bre ku din ti, mësoje vetë vetën. Aden, një prej përgjigjeve që kam has vazhdimisht e çdo kush, por nuk jam dorzu prej kësaj, edhe nuk më ka bëu që të njihem keq, unë kam vazhdu me temën, edhe nëse njerëzit kanë hezitu disa të vinë të tërë, se nuk, fatmirësisht, nuk jam as klerik fetara, pas gjatë tjetër, po vetëm një personit cili kam pretendu që në përmjet këshillave të mija të ndikoj pozitivisht në problemin që ballafaqohet një njeri, atëherë kam pa që shumica kanë hezitu, janë turpru, janë frigu që mos po shfaqen, do thot problemet e tyne, jo trans, do thot, sepse na ende jetoj ma atë friken që nësë unë kam një problem rafena të personi për balë, ajo mund të dëgjohet dhe unë mund të ndihem kesh të gjykon për shëshris. Edhe ka qenë shkaku kryesor që unë kam mendu të krijoj video mesaje dhe ato t'i plesoj në për rjetet sociale që njerëzit edhe nëse kanë hale problemet të ndryshme, ata pa pasur do thot kurfar ndikimi prej rrethit, të ndëgjojnë ato dhe sa do pak të ndihen më lehtë apo edhe të ndihen rehat plotësisht prej saj. Po, kurse këto video mesazhe që na i kemi pa në për kanale të tjera, i kemi pa dhe disa personalitete të tjera. Pse ke vendosë në këtë mënyrë dhe nuk ke vendosë që ti me pas një kanal të anjë personal? Është shumë interesant se kanali, tani ne dim që për të bërë një punë të mirë, dhe duhet që shumë shpejt të veprojmë dhe të ndikojmë, sepse koha atë shpejt po ecën, sa që na atë nuk po mujmë her pasere me nëzonë. Ka mendu ato t'i plasoj në është realisht një program i natës, ku aty nuk jam vetë mund që i plasoj videot e mija, pa aty ka shumë personalitetet e tjera, ka njerëz eminent, ka historian, ka klerik fetar, cilët edhe unë kam desh të jetë një miks i mendimeve që ndoshta, për shembull se njerëzit, natyrshmëria e njeriut është e ndryshme. Unë për shembull më qetëson aspekti fetar ose religjios, dikën tjetër aspekti shkencor, psikologjik, dikën tjetër ndoshta krejt diçka tjetër, kështu që aty mund të, do thot, gjenë ato që ka mundën, ndoshta këshillat e Valmirës nuk janë që adekuate, po mund të jenë personi tjetër, për shembull, si që është Hajreddin Hoxha, apo Arber Berisha, ku ta di unë, tjerë e tjerë, që vetë mund të ndikojnë, edhe kështu që nështa, edhe ajo që derisa unë të krijoj një mas caktume në kanalin tim të YouTube-ës, ato t'i plasoj diku ku njerës të sa ma shpet mund të mbrin aty ku dëshirojnë. Edhe ti cakton tema të ndryshme me sa e kumpo, i cakton vetë,
të flasim realitetin, jo, nuk i caktoj vet, ka të huazuara, ka edhe të dëgjuara prej familjarve, shpesher qeshin familjart, gjyshi ka ndru jetë shumë shpet para 3 muje. Faleminderit, sa herim i ullë bisedoj me ta, ai më ka të regu me thonë, tash përplasim gjuhën me selet e kohës për pashme. Po nëse i analizojmë, ajo më ka bo më muni shumë hi, nëse e marim një analiz të thellë të atyre meseleve, ose mesajëve të imë, po në kalumën i kanë thonë mesele, vërtet kanë pas një mesaj të për të mirë. Edhe shpeshe ka pas që edhe gjyshit të cilat pak i kam përpunu, i kam, pak i kam bo më të përshtatshme për kohën, her pasere. Ka qenë, ka dhe shumë materialet pa inqizume me thonë të vërtetën, përshka këtë probleme që vetëm e dinit gjithë që mirëm edhe me djalin, materialet janë duke pritë shumë, edhe ato na fatë veqemi në procedurës si për duke i gjiru. Duke falendru edhe produksionin se nuk është hera parë, po vazhdimisht kam pas njerës. Kjo është edhe e mira e gjithë kësaj që po realizohen video mesajet që njerës për rreth, se cili që ndëgjën duke zhvillu një aktivitet, japin kontributin e tyre së është produksioni avëni, pastaj kemi edhe disa prej profesorve tjerë cilë mi japin sugjerime, Valmira, shumë mirë është të shkurri edhe, për shembull, kam një rast konkret, du të andoj me do thot, publikun ose opinionin, ka qenë një rast shumë interesant që vajza dyherë ka tentu të bëj vetvrasje. Dhe ka arme një masa që as mjekt, as psikiatria, as gjatë tjetër, rastisht nana e vetë për cilë, do më thonë, mesajet e mija që i kom plasu në internet, edhe kontakton me mu, edhe nuk o që unë jam një mrekulli, se vetëm Zotit din të bëndi diçka tjilë, por në konsultime si për, sepse e gjitha e kësaj është që njeri duhet këtë qasje që ta bindë personin për balë, se nuk duhet jetë kështu ti qëfar po mendonë, po e drejta është kjo. Në bisedë si për, se vërtet kishte një rast të për tronë, që ne vetëm kone fundit po përbalohme me dhunim seksual kone fundit, rastë që kemi ndëgju dhe vajza ishte moshës 15-16 vjeqare, ka qenë do më thonë vërtet tragike, edhe pëse kështë shku në përmjet procedurave ligjore, gjithë shka tjetëra e nuk ishe mujtë të gjeni një konkluz rrëtë kse qështje, falë Zotit, mandë këshilave, ajo vajtë sot dhe shumë mirë, është duke vazhdu shkollën dhe është njeri shumë i përshtatë që me shëshrin edhe me rrethin se ku jetan. Po, më falim dritë shumë që ndave këtë trast në dishëm me shikusit tonë, Valmir, edhe diçka që ka apo du me të pyto është që angurojmë shpesh me folna për problemet tona, përshkak që mendojmë që po paragjikohemi nga personit tjetër, nga të afërmi tonë, edhe në fakt, vese më nalimu diçka, kretë gabimet në gjuj neve që me atë pjesën, po vetë ki faj, se ti vetë i ke bo që të sanë, qësh me të i kalu që të pjesën, na jena të folë, si kur me dalë edhe me pini kafe bashkë, me zgjithë një problem, se që është të janë edhe shikusit tanë që kanë qef me konë sa ma thjesht në bisida tila? Beso që pyti janë të shta ma e mirë që është bodire me tani. Unë po them, njerëzit shumë ngurojnë. Është problem general i shëqërisë, i mjedisit ku jetojmë, se po supozoj unë kam pasur një problem. Mështë mendojnë shikusit që edhe Valmira nuk është gjyku kur ka dalë e ka trajtu temën e problemit të verbrisë ose problemit sëve, ose problemin idealit saj, edhe unë jam gjyku prej rrethet, jam gjyku me lej shprejme, gjithë shka. Po jo, unë kam pa vetëm një diçka tjetër. Unë duhet jem ajo që jam, qëllimi jem, misioni jem, synimi, ku unë e du me mëri, dhe thëtë, unë batutat për rrët njerëzit se shka flasin, unë ato i lanësh. Nuk them që nuk kanë pas ndikim edhe të unë, kanë pas, her pas herë ndikim psikik, cilë të më kanë bo mu një keqë, shpesh herë kam thonë pse, po fjalla pse, vërtet nuk duhet me egzistu të njerë ju, dhe duhet me vazhdu. Njerës është e vërtet, është fakt që ndoshtë api problemeve që ma shumë del fajtor personi adekuat. Personi në fjallit cili vjen me marë një këshil, ose cili vjen mu marë mu këshilu, ma në fund, po ti ke pas fajet për atë problem. Shpesher dim të gjukojmë, dim të gjukojmë prindrit, shoku, gruja, edhe shëshnia, pse jo dhe arsimtartë, mësim dhënstë,
gjithë dimë në gjyku, edhe është ndoshta një prej problemeve që na hezitojmë për të rrëfy ose për të provu, për të bërë një zgjidhje me këshillusin adekuat të çështjeve psikologjike, shpirtërore apo edhe atyre juridike. Po, e përmendë gjyshen, në fakt doja të rikthehesha disa kujtime që i kemi bashkë me gjyshen, thet që kalon shumë fjalë dhe më kanë motivu shumë fjalët e gjyshit. Çka më në mend për gjyshit që ta kalon ai fjalë që shumë shpesh e ke për dorë dhe shumë shpesh ka hyn punë? Do të përmendit dy rasti, në pak ma din letjet komik tjetëri. Një prej fjallëve që më kalon gjyshi sa që jemi taku, që më kalon më kështu pikë në kokë, dhe ke qika jam i meqmi, nuk ka gjuhë, po ka vetëm vesh. Në fjallën popullorën, dhe ke është bylban, dhe më thonë pa guhë. Që e kishte kuptimi që mos me folë shumë, po me ndëgju shumë, edhe me marrë me përvecupin qështjeve. Dhe më thonë, qësarë që jemi taku, ma ka dhonë këtë mesaj. Ndërsa tjetra, që për cilin kemi qeshë shumë, e të regoj ke meselet e Nastradinit, edhe të i ke pe të regoj pak me qeshë, që kote fundit, zakonisht nuk i ndëgjojnë burat, gratë e tyne, gruja i kështë e pas thonë Nastradinit, a i kështë e kërku me shku me pa mbrejtën, se ishte smu. Edhe gruja i thotë, Nastradin, merë ishtë të dardat ma të buta, dërgoja. Nastradini i thotë, kush po të ndëgjon ty? Edhe i merë dardat ma të fortat, ma të mira, se mbrejti du të mi bo respekt ma të madhë, edhe kur shkan roje që kanë qenë vezirt në atë kohë, edhe thëtë, ka ardhë filani me të po, edhe hin mbrejti thëtë poa, dhe që më ka sjedhë thëtë darda, bjemi dardat mrena, i merë dardat e prej dritarës, i hudhë me darda në kokë Nastradinit, edhe Nastradinit i dhe më koka këthejet, thëtë, o, thëtë, unë se ndëgjoba grunë, e më thamë e ti pru dardat me të buta, e në Nastradin të kështë ndëgju grunë, kishë dhimë të ma pak koka, kështë të që. Ma mirë, ti kishë marë dardat e buta. Dardat e buta. Jë më sve shkueqë. Edhe që to ti ka të regu gjyshe. Shumë, ka që më ka të regu gjyshe, është e vërtetë, shumë interesant, po vërtetë më kanë bo më një mirë, më kanë bo me marë, edhe në shumë qka për jetën. Dhe mesajët nërshme që i ke apliku gjatë gjithë jetës që sëdje. Ka shumë njerës që të kontaktojnë për momentin, hezitojnë me folë, edhe ma shumë ka gjinia femrore, mashkullore, apo nështë edhe përmbesim të adolescencat e pjesa ma e ndishme që është që e kalën se cili prej nesh? Thëmë realitetin, një prej arsyeve për shprëngulljes e Prizrenit në Prishtinë, mungesa e zyreve adekuate më ka bo që ti kam në mënyrë virtuale, dhe më thonë thirjet, edhe këshillat, zakonisht e shumica kontaktojnë në përmjet, edhe që nuk po më pëlqen ajo metod, po përshka kjo zgjidhjes është shumë ma mirë kur njeri ju është përbalë një tjetrit, përshka këse ndihesh ma komod edhe ju rastisht atë psikologjia e jep një diçka të tilë, afërsia fizike e njeriut me njeriun, për një qështje caktume, letëson edhe problemin edhe zgjidhë qështjen për cilën të akosh, këtë dhe është edhe në aspektin shkencorë. Jo që nuk përbohen zgjidhe në përmjet, do më thonë, kontakteve, në përmjet telefonatave ose do të thirjeve virtuale që për i krymë punë, ka, po mungesa e zyres, do më thonë, për momentin që nuk ka mujtë me bo zgjidhe për shkak të sa problemeve të tjera, ka bo që shumë i cënë të kam, ka adolescenca është, gjinia femrore është, ka dhe qështje bashkëshortore janë prioritet kote fundit, për shembol, ka shumë raste kur nuk mujnë me arrit një gjutë për bashkët qifti, përshka këtë mujnë me thonë, po du me ndërlidhë krejtë të qështja e mesajëve, video mesajëve, rjetëve sociale, kote të fundit beso që shumica e probleme vinë prej telefonit. Është një adhe për qështjeve që shoku ose edhe gruja ko në fundit, shumica në kohës ja kushton telefonit. Lijet tonë është qështja e punëve të shtëpis, qështja e përgatitjes ushqimit, koha e ndarjes me fëmit, edhe nështëta jo, edhe mungesa e caktimit të kohës ndaj burrit ose burrit ndaj gruas, që shumica e konflikteve lindin edhe për këtë qështje. Telefoni mund shërri. Shërri kohë në fundit, por është edhe një apre problemeve. Unë e kam pasë edhe një video, po du me cektu. Na njerësi du të dim se si ti përdorim rrjetet sociale, realisht. Pse po them kështu? Nëse duan për sinqerisht me përfitu diqka,
hyn dhe kërko prasa që ti mundesh me përfitu, të realizon projekte, të merë diçka të mirë prej internetit, për flasim si botë në vete, sepse ku në fundit gjithçka po servohet nëpërmjet rrjeteve sociale. Një prej shkaqeve kryesore është edhe rrjeti social që kemi lloj-lloj video, lloj-lloj postimi. Unë kisha bërë apel te institucionet, organet kompetente që të kontrollohen rrjetet sociale, siç është fjalat e TikToku dhe të shumë çka tjetër. Është problem general, mund të them. Kur jete TikToku, e ke hap TikToku për video mesazhe apo s'ke hap ende? E kam edhe TikTokun, edhe aty, me thon realitetin, videot kanë bërë shumë bum të madhe, më shumë se sa në Facebook, me thon realitetin. Në YouTube e kam fjalën, kanë arrit klikime, domethënë shikueshmëri shumë më të madhe. Por duhet fatkeqësisht po them duhet të selektohen prej shtetit automatikisht sepse jo rastisht adoleshenca do të thotë gjenerata adoleshencës vërtet kanë deviju plotësisht. Plotësisht kanë deviju, kështu që është me rrim, është mirim për shoqërinë se çka po na pret neve në të ardhmen. Vladimira, na të pojmë që jesh shumë edhe me djalin e vogël, e paq përshëndet, na e dim që ke kaluar shumë sfida të rëna. Po në momentin kur je bonon, që ka ndryshu të te? Nuk e dita përshkrujat ndjenë me thanë realitetin, është një ndjenë që qka do që blenë këtë botë, mund të blesh arin e botës, mund të blesh gjevajrët matë mirë, mund të blesh pasurin, por ndjenjen që ta kryon zotit më konon, vërtet ato nuk mund të shion me asë gjatë jetër. është një ndjenë pa përshkrushme. Nuk e di a ka diçka që mund me përshkru ndjenjen, që do thot e kam ndjen ato momente. Po të pës, përshka, ki diçka me shtu? Më falë njësë të tërpriva. Jo, nuk është problem. Edhe diçka që kam ka bo ma shumë mu më lidhë, nështë ta me pas një ndjeshmëri ma thellë, është edhe problemi që ka pas djali me problemin e syve, edhe kështu që ndështë ajo më ka rritë, më ka bo ma të fort, edhe me dhonë kontributin edhe me të reguat dhe të cilësin, veqorin, sinon, me reflektu pozitivisht të ajë. Po, faleminderit shumë. Po të pës, përshka këtë që ka shumë nana treja, të cilat janë pritje të fëmijës së parë, edhe shumë shpesh, në gjatë kësaj periudhe, ndështë andalin edhe mendojnë që nuk e di, ako me ka nana e mirë, nuk e di, ako me ditë më kujdes për fëmijën, ka kësi persona që të kontaktojnë edhe ndojnë me ditë, ndështë pak ma shumë mësë ndë një video mesaj që ju ke kushtu gjitha atyre nanave treja që po bojnë nana për herën e parë? Vërtet është një ndjenë që ka shumë problem. Du të potensoj një rast, sepse bëj hullumtime të shumëta. Por shumë një rast konkret, gjatë shtazanis, kër e kam përjetu, gjatë ure se dhe unë ka qenë hera parë, do të thotë teoria me praktikën ka një, do të thotë dalim drastik në mëzvete. Dhe të regoj kënë një rast, nana e posa lindur, se ka lindë fëmin, merë dhe hullë prej katit 7 ose 8 në Londër. Edhe ajo ka qenë, do më thonë, ndryshim hormonal, që edhe ligjërisht, deri në muajin e 9 ose të 12 pas lindjes, këtë po është shpjegoj, nana të cilat nuk kanë kontrol psiqik ose të sjellive të tyre, ato nuk dënohen ligjërisht. Nuk dënohen për shkak se ajo nuk është për vetvetes, ajo është diçka biologjike e cila prodhohet pa dëshirën edhe pa vullnetin e saj. Kështu që edhe shkenca, edhe ligji e ka paraqitur që nana do të lehona deri në muajin e 9 pas lindjes ose 12 që varet prej edhe konsultimit të psikiatrit, ato nuk duhet të dënohen për çfarë do lloj gjesti të tyre. Vërtet është sfidë shumë e madhe, sidomos nëse një femër bëhet nën për herë të parë, sepse është e ndjeshmëria se unë a mund të shikoj, a mund të i dal hakut, ose si ti qasëm unë e ndëgjën të qajt, është një ndjenë kretë tjetër, edhe shumë problem kjo. Nana du të kënë shumë durim, këtë drejtim, du të lezojnë sa ma shumë, të marrin këshila, me këtë du të lidhë edhe një qështje fetare, edhe të senive dhe feja, në flasë për gjitha fejtë, për gjitha besimet. Për shambull në aspektin e besimit të islam, thuhet që një nan, për të qenë nan e mirë dhe nan e plotë ndaj kujdesmërisë fëmis, aje duhet që të edukohet 20 vjetë për para se të linje fëmi. Ashtu është edhe shkencërisht. Edhe shkencërisht. Edhe atëheret, do të sa duhet të ketë para pregaditje një femër, që ajo me eduku edhe me rrit një fëmi, për me pru aty ku duhet, sepse jo rastisht, nana është celula bazë e shoqërisë.
Andaj ajo duhet të jetë shembull për të gjithë. Që që falim diri shumë për gjithçka që për nga u përgjigjë është në fakt për gjithçka që kemi gjithmonë nevoj. Do doja të dija dhe nga rritë të ngusht. Ka pas persona që pas i ke plasu video mesajët, kanë kontaktu dhe kanë di vetën më të lirë me folë me ty. Pa se i kamra probleme tjera. Po, pa dushim, sepse privatësia është diçka që ruhet. Po, ka pas. Po, ka pas. A kam pas më të lirë më u qasë me ty. Vetën shumë të ngusht. Edhe fatë mirësisht, edhe kjo ka ndodhë, nështë edhe kjo ka qenë diçka që mund ka motivu me arrit me bo video ose me dhëmë mesaje. Më kanë logaritë vërtit si një person i dishëm ose i menqur. Me qenë se une nuk e vlerësoj vetën, sepse dituria është diçka e pa fund. Dhe kanë tentu çdo herë të marrin, do thot, një mendim timin, ose një mesaj, ose një këshill. Valmira, çfarë t'ja bëj për këtë çështje, si t'ja arri, si tekse, ka qenë diçka tjetër, kam qenë femër më shumë e guximshme. Ndoshta edhe guximshmëria jam i ka bo ata që muni me marrë diçka prej meje. Edhe po kanë kurë sukses, fatmirësisht. Edhe ndi vetën shumë krenare, edhe i falen, ata shumë i redin kur ta përcjellin këtë edhe emision se kush janë. I falen ndërroj shumë që kanë pas besim, edhe kanë dëgju këshillat e mia, edhe kanë arrit aty ku kanë dashë qëllimin e tyre. Me kohën normal është një punë që nuk kërkon orar, po është 24 orë punë. Qësh po ja del edhe me video, edhe ndoshta me temat ndryshme, ka një temë që të prek shumë, edhe ndoshta kanë nuk janë gjendje me realizu deri në fund. Qësh po ja del karshi edhe prindërimet, po edhe video mesazheve. Thëm realitetin, do t'ja bëj një falenderim publik burrit, sepse burri vërtet nuk e kursen vetën, pre asnjë çështjeje. Edhe nëse ka për medal, edhe nëse ka një punë qefi ose një punë diçka tjetër, ai nuk turprohet. Edhe i qoftë halal, du me thonë këto, po e thonë publikisht me një qëllim, jo vetëm për më motivu dhe babalartë ose prindrit e tjerë, po vërtet aji nuk e kursen vetë vetën, nështë adhonë do një herë ka raste kër unë pushoj ose rije qetë, ose për pikë qefi qasëm telefon, aji merë edhe kujdesët me djalin, ose i kushtan ku. Ashtë nështë personi kryesor i cili ka ndikim pozitiv që unë me arritë, që jenë prezenta në për media, edhe në për dhonje në këshilave, ose në për qasjet të ndryshme, ku unë ftohen prej shoshnis, ose prej organeve të ndryshme. Po, kurse e ke vrejta, është besoj edhe mund është më ne epë një parloj për kufizimi, se sa është e rëndësishme që partneri jetës që t'i zgjedhë, më ndoa jetën me to, me të përkronë në qdo aspekt, që t'i zgjedhë me punu, ose me bona i vepër, ose diçka t'il, që është ti e dëshmi këtë rast? Unë thëmë realitetin, du më përmenë vetëm një rast konkret, sepse rastet konkrete, nëse flasim ne, si përfasisht, beso që shumica nuk e marim, për rastet konkrete që në kanë dodhë, ato e zgjojnë opinionin, me thonë pak e dridhin për t'ja prek emocionet. Du t'a përmendi një rast me shokun që në kanë dodhë, rast konkret, ishim duke hes djali, ishte shumë i vogël, edhe hes një mbrugës, burri dhe shtynë të karusën e djalit, që fatmirësisht do të thotë nuk është diçka e ulët nëse baba e shtynë karrocën, sepse të na e mësu vetëm nana ose gruja me marrë me fëmijë. Edhe një shok, ishim realisht shoshnishti duke dalë, edhe ju këthy në formë i një ruse e burrit, edhe po i thotë, a qëfar burri e ti që e shtynë karrocën? Ama drejt për drejt, edhe nuk pa urujt me thonë që mos për kam në ndikim, ose mos për marrë ndo një kundërvim prej shoqës avnis, ose parësisht, edhe shoku tha pse tha, i kujtë është kujtë, tha është i jemi. Tha nëse une nuk e shty këto, atër dashuria jo dhe rasisht, forcohet fëmi babë, ose fëmi nanë, kur edhe a i kushtan ko djalit ose vajzës edhe anasjeltas. Edhe kështu që burë pa kur farë turprimi, tha, kjo është jemi, tha, edhe nuk më banë, tha, mu kur gjë mu një kesh nëse unë është ju karotësën. Samir, nëse flasim për dashurin, në fakt, ka shumë mesazhe që të lypin këshilla për dashnin që shmi abo, ose shumë shpesh ka qifte që nështë kanë vite e vite në lidhje ose në martes, ka njerë menojnë që dashnia hup, tani që shme rikëthy, ka që si problematika që të kontaktojnë? Ka shumë probleme nështa edhe për problemeve basë, po thëmë është qështja e dashurisë. Ju rastisht e dashur na përbohemi prej ndjenjave. Komplet organizmi jonë është të përbohem prej ndjenjave, emocioneve, reakcioneve, dhe njeri unë që e bërë mundi te për mirë është e vetëmja dashuria.
është e kod që ka thujmë ne, jo respekti, jo ajo, jo kjo sjellje, ajo, gjithçka, ato janë elemente të cilat ngërthejen dhe e përbojnë, do më thonë, ngrisin dashurin në formën ose në pjedestalin më të nalt. Ama dashuria është diçka që bën ty më një mirë. Dashuria është diçka që ti, do thotë, çdo problem, çdo hall që ke, kur e mendon dashurin, kur e mendon që një njeri, një person mendon për ty, kushton kohë ty edhe ndon dashurin, ti bosh më një jashtë mase mirë edhe ki vullnet për jetën, për mi zgjidh probleme dhe shumë shka tjetër. Ka raste, për shembull, nuk po i specifikoj shumë, për një ndër për rasteve, du me përmend që kom pas para 3 viteve, një çift kam pas dashuri të jashtëzakont. Edhe vjen një pikë kur ata do thot fillojnë të kenë urrejtje njëri ndaj tjetrit. Ato kishin ardhur si pasojë disa problemeve të vogla, të mëdha, shumë të çuj, po nëse dikush din të rrit problemet, ato prej të voglave bën edhe të mëdha shumë. Edhe në ato raste, edhe pse çifti e donin njëri tjetrin shumë, ata deklaronin që nuk e duan, edhe tjetri thotë, prej natit njëri tjetrit të shprehnin negativitet dashurinë. Edhe duke i sqaru problemet, një mas një thoshin, jo, ka hum dashuria, jo s'ta këthejmë. Unë mendoj që dashuria këtheje duke lëshu pej qifti, duke i pa qka po i pengon palës tjetër, ama vërtet duke i qitë në trujes problemet, edhe me pyt njën e tjetën se nuk është e turpshme, ta pyt qka po të pengon ty të unë. Për shambull, ty mund, se po ilustroj rastet, mund të pengoj, për shambull, komunikimi me dikon tjetër. Atër nëse ti si burë, thu e do shumë më pengon komunikimi i tepërt me meshkujt ose edhe... Me x personi. Jo me x personi, ose a është është e zgjithshme. Edhe pala tjetëri shprej, edhe shtu që të arrijet një farmesi e artë për të zgjithur, për të regullu problemet. Edhe ndoshta te primi se qëfar po bën, pse, jo, mëse bën këtë, bëja atë, do të thotë ndikimi i tepërt i palës, të pala tjetër, mund të më që mund të qanë dhe të problemet e mëdha që nuk mund të kënë zgjidhe, edhe pse ka dashuri të fort mes dy personave. A i bashkën që të mund dy personave që dashuria, po ka dhe elementet tjera që ndoshta dashnin e lojnë pa kanash, po ka dhe elementet tjera që i bojnë me nejtë bashkë? Jo, mjerisht e shqiptarët për flasë për përvojës, dashuria, edhe pse kanë dashuri shumë të madhe, ata e lojnë anash shumë dashuri. Nëse nuk ka në element tjetër, fëmin, ose mujnë me thonë krenarin që mështë... Qëka mujnë me zgjedhë vendashnis? Disa e zgjedhën fëmin, ka raste konkrete, disa e zgjedhën ato që mështë flasin njerëzit për rrës, se unë elshova, për shembol. Pra dhe rrethin dikon. Rrethin dikon, mështë hymë gojtë të halgëve fjalla popullore, edhe këto jenë disa prej ndikimeve që ato e bënë është ta ngërthej, sidomos femrat, janë ato të cilat do t'i përbinë gjitha këto. Edhe, kam për shembol, shumica për femna vivin edhe në kohën, thujnë, po Valmira, po e doshurnive, në thujnë, ti e femën dush me duru, dush të ke bëjsh këtë, burri është burë, logarit. E tani këto janë disa prej qështjeve që automatikisht prej lindjes një djali në shpi, ne emsojmë atë se ti e burë, ti e moshkull, dhe ti do të jesh epitet, do të të bitë gjithë, dhe që ka do të qoftë, gruja, po pëse do të jetë gruja, jo rastisht zoti e kalon për shembull gruan, është musafir në shpinë e babës, edhe është mbret të shpinë e burrit, se shpia adekuate e një femër është tek burri, edhe nëse një femër le të thotë ka linë të prindë, le vlajnë, le motrën, le nanën, le babin, le gjithat krimtari dhe moshën 20-30 vjeqare, dhe vjen të ndaj jetën me ty, me një rreth, me disa njërë, se nuk i njën është afare, vetëm ty, edhe atër të kryohen, do thotë, disa masa, disa regula. Unë kam pasë edhe një shkrim për nuset, ma herët që vërtet e shqiptartë kam pasë edhe për ndërlidhe gjitha me këto që ta nëzjerim një konkludim të përgjithshëm, ku për shembol i kam prejk gjitha pikat aty, për shembol të jesh nuse, duhet të ngriesht, të mbledhesh qarap, të fshin troshat, të gjithë shka që ka të bëj me një gru, nuk them që të gjitha këto i ka një gru në ditë e sotit, së është më katë jam veshim, se një nusë në ditën e sotit, valla do të zhjot, herët e i fshin troshat, ja pas rënë kam të cikur në kalumën, jo, gjitha nuk i ka, po vërtit ka elemente,
ka elemente 2-3 për pajpasë cila femër në shpinë e burrit është absurde. Se edhe unë kam motër, edhe unë kam pas nanë, edhe unë jam vetnuse dikun, ka pas probleme edhe ka, sepse është ajo ideologjia e familje, se kush është kjo, sot ka artë në kryoj neve regullat të reja këtu. Edhe ai distancimi në momentin e ardhjes së personit të ri në një shtëpi i krijon ato fraksionet, muj me qujt, për shembull krijon, pa e flas një rast konkret, kunatat ose vjerra ose pa më parasysh dhe thujnë kjo ka ardhje re, kjo të na mësoj neve, kjo duhet të ulet, mos ta ngre zonin, kjo është shtëpia jem, edhe këto ideologjit e krijojnë atë problemin, domethënë fillojnë ta krijojnë vatrën e problemeve, pastaj duke hudh do të thotë elemente materiale djegëse se cilën herë në vatër, edhe atëherë bëhet ndezja e madhe që vijnë ditë problemet përfundimtare që kanë shitë. Mundemi me pas edhe konfrontim gjeneratash në shtatë që si kuptojnë shumë shpesh edhe rinia nuk i kupton është a moshën e pleqëris, po edhe anasjelltash. Po nëse dalim pak tek kjo pjesa, i mbesim fakt te pjesa dashnisë dhe pak kena me dalje pjesa e prindërimit. Te pjesa dashnisë është e vërtet kjo që na i lexojmë zakonisht dashnia kalon përmes stomakut. Ajo është diçka e natyrshme, dikush e ndjen nëpërmjet stomakut, thotë dikush e ndjen. Te pjesa e gatimit po flasun zakonisht, nëse jeni gru që gatuan mirë, ti automatikisht e bën ndoshta burrin ose të dashurin ose dikën. Jo, të fejuarin. Jo, nuk pajtohu me këta, sepse janë disa elemente të tjera. Dashuria, manifestimi i dashurisë mvaret edhe prej tipit të personit. Për shumë në rast konkret. Ama shumë të rejken dy personat njëta, burri, për ka ushim mërë të hodhë. Ati i qëtë, shka i qëtë, ati nuk dikon dashuria taj. Super. Edhe duke e pos, për të më thonë, rast konkret, jo pëse vetëm unë, po këta kam dëgju, ati në dhe prej tjerëve, edhe prej praktikave. Nuk është, edhe për qatë arsye, thashtë edhe në fillim, deshta me ndërlidhë, të dikush në barët prej stomaku, të dikush prej zemrës, të dikush ka qef të hola. Sinqerisht, po them. Dikush i ka qef tolla, dikush e ka qef dhurata, dikush i ka qef... Për shembull, shije individuale. Shije individuale, unë thash, dallon, manifestimi dashurisë dallon edhe prej tipit të personalitetit, sepse psikologjia e personalitetit, çdo njeriu, ajo mbaret prej tipareve, formësimit biologjik, si dhe formësimit të mjedisit, të cilat ndikojnë me rritjen dhe zhvillimin ati personi. Ma shumë të reqen dy tipat njëse dhe dy tipat këndërt. Do më thonë, kanë prespozita, mi kalu ma mirë gjatë jetës. Dy tipat e natyrave të ngjashme, ata ma let e kalojnë, mendoj unë personalisht, çdo problem edhe kanë të të qasje ma të let në zgjidhjen e problemeve dhe në zgjidhjen e shumë çështjeve që ushin ato jo probleme apo probleme. Por, thëmë vërtetën, unë si person i veçant, këtë rast, nuk më pëlqen me kanë dy tipat e natyrave të njëta. A shkon monoton. Monotoni kalon, kështu që pasë përbes, nëse një dit nuk e kundërshtoj, du të lidhë dhe me këto me gjyshin, se ka marrë shumë prej ti. Kemi pas një komshi që ka qenë ofër, edhe gjyshi ka qenë moshe njët me atë, edhe sa shkoj ke gjyshi, edhe pse i plau ku i këshi se kishte shumë e drejtë, e tregoj ke një diçka një rast që ka ndullë, edhe gjyshi që dore kundërshtoj ke, edhe ju drejtoj ke po pse bre, po ma kundërshtan. Edhe gjyshi, a pete kundërshtë të ke deri, kur vike kua, mu që gjyshi me shkun shpi. Edhe momentin të uqu, që ta shmire ki, po qyrë me ti që dy orë mu ma këtheve fjallën. E pas ke pas gjyshi për Big Brother. Bash. Edhe kështu që, du më thanë nëse nuk ki kundërshtime, nëse, sepse, nëse ti e kundërshton një person, edhe nëse aje ka plëtsisht mirë, atër ti nuk e zxon ato pre monotonisë, sepse ka tipa që vërtit bëhen monoton për jetën, rafë të njënë dhe. Mirë, po, Valmira, këjtë në fund, do doja një 5-6 minuta me diskutu pjesën e prindërimet. Që ke vrejtë e nasi shëqnin, fakt, nëse dvja një adoleshente dhe thot që nuk po mojme bisedu me mami, nuk po mojme bisedu me babe, në lërshëm se, nështëta po buhët nërvaz shpejt, nështëta po më paragjukon shumë, nuk po mi kuptojnë problemet, që nëse këthemi retro, një i tatë probleme, nështëta i kanë kalua dhe prindrit e tyre. Ku po stagnojmë si shëqnin që s'po dim shumë shpesh me bo prindrimin, edhe po e lejojmë gjeneratën të ndre me gjithë ngushlimin të një shok ose një shoqe që nuk e një shumë,
ose tek personat e tretë që thjesht nuk janë familjar. Mjerisht, mui me qujtë një prej, do të thotë, mos zgjithë shmërive të qështjeve të caktuara, që në balafaqohë me qdo ditë. Jo rasisht, thuët, shpesher prindi duhet jetë shok për fëmi. A e kryojmë na vetë një fëmi gënjeshtar? Përshka që tutët me i tregu në anës vetë, diçka? Shumë sakt. Tutët me i tregu babës, nëse i thuët që po dalë me shok ose me shoqe, duhet me traj se ti nuk jetë omlon me dalë. Shumë sakt. A e kryojmë na vetë qëtë pjesë? Na po flasë në aspektin e prindërve. Prindër, po në aspektin prindëror është vetë prindi i cili e formëson fëmin të jetë narcist, të jetë gënjeshtar, të jetë tryhaman, të jetë gjithë shka të jetë një jetën e ti. Prindi është, unë thash, jo rasisht, thash, prindi duhet jetë shok. Sepse, ndikimin më të madhë në një person e ka prindi, as nuk e ka halla, as nuk e ka gjagjaj, këtë rast, astezja, janë ato raste shumë të rralla ose shumë ekstreme nëse një person nuk ka prind dhe ai detyrohet të merr edukat prej hallës së argjës së gjyshës e tjerë e tjerë. Prind janë ata të cilët e kryojnë një lloj distance, jo afërsia, jo komunikimi i lirë, do thotë krijimi i mundësive të shprehjeve edhe mosqasja, them, mosqasja, mosdia e mosqasjes në këtë rast, teknikat edhe taktikat se si ti qasë me një fëmis edhe trajtimi në rastet të caktuara. Këto janë disa për problemeve që nuk shumica e fëmive do të të frigohen, sepse nëse, për marrë një rast konkret, një fëmi e ka bo një problem caktun. Momente që ndëgjon prindi, a e fillon me njerë me zhurmë, fillon me dhunë, fizike, sepse më përdhunë psiqike këtu nuk bëhet fjallë, dhunë a psiqike është në kulminacion. Standard. Edhe, fëmijun këtë rast, prej frike, aj asni herë nuk ka të drejtë, dhe nuk guxon që të shprej me nonën, ose me bo, edhe pse kote fundit, fatmirësisht, po thëmë fatmirësisht, qasjet janë matë të mira se në të kalumen, se para 2 dekadave ose 3 dekadave, ko në fundës dhe mos në dekadën e fundit, ka ndryshime drastike, shëshia është vedisu shumë, prindrit janë vedisu shumë, po edhe pse janë vedisu, pra prindrit e kanë të dhe të kryum atë distancën me fëmijët, sepse fëmija do t'jetë fëmijë dhe unë jam prind, unë jam kush jam dhe ai nuk guxon të ketë kësi lloj komunikimi me mu. Të thëtë kjo është një prej problemeve që mund që sepse ka shumë xxx probleme cilat mund të diskutojmë, po një prej shërdimeve basë. Valmirë, unë të falendroj shumë për kohen që ka arë sot, edhe e di që kemi me diskutu bashkë dhe shumë tema atjera, përshka që gjithë të temë që diskutojmë ty është shumë interesante, saj përket në përgjithësi për gjithë shmëris tonë, po edhe formësimi tonë si njerës edhe si shoqni, edhe tash po më të regonë fund kur del video tjetër. Video tjetër me thonë realitetin shumë shpejt mërë në javës. Mërë në javës. E ki kështu gjdo javë, standart, apo qështë funksionat? Jo, me thonë realitetin nuk kam pas një ku, nuk kam pas një program caktum. Përmenda dhe marët përshka këto disa problemeve që i kam pas në familje, të medialin e me gjithka tjetër, po besoj që një të ardhë me shumë të ofërt, kjo do tje do thot e koordinume me orë, me gjithka. Me gjithka tjetër. Unë të rojë fillimisht shumë datë dhe shumë suksese, faleminderit për gjitha këshilla që na japë zakonisht me këto video edhe na bën mundi mirë qoftë edhe mënyrë virtuale. Urojë shumë që të ardhë me në të kesh edhe një zyrë ku munden me u drejtu të gjitha ta që kam probleme. Faleminderit shumë edhe për juve, knasi e veçantishte, ju lumtë për emisionet të tila, se vetëm kështu shoqëria i sëpërpara. Faleminderit shumë. Mishtemi të dashur, si që patë në studio patëm Valmirën e cila përmes video mesajëve të sajnë, a bënd që neve, në fakt të gjithë që kemi probleme të ndihemi ma mirë edhe të munduemi të gjejmë zgjidhje. Shqo që përveç bisetës në studio, ju e dirin që në kuadrë të emisionit të pasdites kemi edhe materialit të tjera dhe juftoj që tashmë nga studio pasdites ju themi rupafshim dhe ju lënë në shoqërinë materialeve që i kam përgatit gazetale tonë.